Dini. Hajde. Kam një shka me ndoho, une me rejt këta këto këmë diskutu për 2-3 ditë rovaze. Visori më tash ka fitu qmimin që ka dosht. Ju e dini shumë mirë që Visori kënë shumë larkë publikut për një vjetë. Po. Edhe mungesa jam e shpirtrore, kënë shumë e modhe, atë në dhejnë veqaj në altë. Edhe fitore për mu është, mjavë, kompenzu kohën e humbër ekipës profesionale të Big Brother dhe Klan Kosovës, edhe me dhe në show. E dhjerë ma shumë, mjavë këthy borgjën publikut. Kjo është fitore edhe është gora e vetme për cilin jëmë këto. Më brenda kësaj maratone jëmë me sprint. Edhe nëse do të fitojnë për herë të parë dikush maratonën me sprint, mëne. Jemi endë në fillim, uroj që të gjatë kjo aventure jotja. Eri në funda, ashtu si që dëshiron. Me zërë përra një shumë flokë, mështë. Mirë, mirë. Mirë gane, mirë gane.